Tingëllon pak e pamundur, por është realitet. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti i ka dërguar letër kryeministrës së Serbisë Ana Brnabić. Ajo është në mesin e 52 presidentëve kryeministrave të pokazhvendeve që shefi i qeverisë nga Prishtina u apërcolli një letër që flet për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore. Letra që zyrtarisht ende nuk është bërë publike e datës 20 maj dhe e cila së pari u publikua nga media në gjuhën serbe Kosovo Online, është dërguar në adresat kryesore politike gjithandaj botës. Prej presidentit të Amerikës Joe Biden, te kancelarja Gjermanisë Angela Merkel, kryeministri Rusis Mikhail Misushtin, e deri te sekretari së listës së shenjtë në Vatikan. Kurti u thot liderve botëror se ka tentime që Kosova të paraqitet si rrezikuese trashëgimisë kulturore në veçanti, kishave e manastireve ortodokse. Por si pas si kjo nuk qëndron dhe se po tentohet që trashëgimia kulturore të shfrytëzohet për përfitime specifike politike. Kosova është vend i sigurt. Shënimet nga raportet e institucioneve lokale ndërkombëtare tregojnë se Kosova është njëri nga vendet më të sigurta e më paqësore në Evropë. Qytetarët e Kosovës respektojnë diversitetin kulturor, për shkak se kjo është njëra nga vlerat më të shquara të shoqërisë kosovare. Kurti nuk harron të ju tregoj liderve global për telashe që po i kryon vendit ku ajo është kryeqeveritar nga një raport i organizatës Europa Nostra. Ajo përfshiu manastirin e Deçanit në mesin e 7 objekteve më të rrezikuara. Sikur kjo faltore ashtu edhe tjera kisha ortodokse shkruan Kurti, janë në gjendje të mirë gëzojnë mbrojtje të plot kushtetuese ligjore dhe se ato do mbrohen nga shteti e shoqëria me dashuri e dedikim. Ne jemi të përkushtuar për të mbrojtur trashëgiminë tonë kulturore, e cila është universale dhe i përket gjithë njerëzimit. Ajo i përket gjeneratave që ishin, atyre që janë dhe atyre që do të jenë. Qeveria Kosovës është e përkushtuar për dialog të ndershëm e sistematik me gjithë përfaqësuesit e komuniteteve pakic, specifikisht me ata që janë sërbë, përfshirë klerin e kishës ortodokse sërbe në Kosovë. E vetmja pranuese e shkresës që është deklaruar deri tani është Ana Brnabić. Nga Beogradi, kryeministra sërbe tha se është merruar me letrën e Kurtit që ajo e quajti maja e hipokrizisë e cinizmit. Në zyrën e kryeministrit e konfirmua ndërgimin e letrës në për kancelarit botërore. Mes tjerash aty theksot se Kurti ftoi liderët global që të mbështesin Kosovën në rrugën e saj drejt zhvillimit dhe integrimit në platforma ndërkombëtare në dobi të mbrojtjes së trashëgimisë kulturore.